Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yekulullahu tebareke ve teala fi muhkemi tenzili. Ba'dağzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve eyyube iznada rabbehu enni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين صدق الله العظيم Falemderimet, madhërimet, adhurimet, lavdërimet i takojnë vetëm Allahu Dhul Gjelal. Ate falemderojmë dhe vetëm për ti falje, ndim, bereqet për Allahu të kërkojmë. Ndërsa selamet dhe salavatet për shëndetjet e ngrohta i adërgojmë vullës e pejgamberis, edukatorit ton suprem të njerëzis, më të dashurin e gjithësis, mbi Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallem, mbi familjen e ti të ndershme, mbi shokët e ti besnik dhe fisnik, dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndoqën në rrugën e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallem, e ndjekin rrugën e ti dhe do të ndjekin rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Të dashur vëllezër, sot do të përmendim për një pejgamber, pejgamber i durimit, pejgamber i sabrit, Ejubi aleyhi salam. Allahu dhul gjelal Ejubit aleyhi salam i kishte pas dhanë pasuri pa fund, i kishte pas dhanë të gjitha të mirat, i kishte pas dhanë gjem e vajza. Allahu i dha tokë, Allahu i dha bakti që nuk mundeshin t'i numroshin. Por Ejubi aleyhi salam gjithmonë e falenderon të Allahun fuqiplot për këto begati që Zoti ja kishte dërgu. Allahu i shton të mirësi, a i e falenderon të. Pastaj Allahu dhul gjelal e sprovoj Ejubin aleyhi salam se sa është durimtar, sa ka sabër Ejubi. Allahu ja mori pasurin, i vdiqën fëmijët, i ngordhën bagatit, sa që thot Hasan el Basriu, Ejubi aleyhi salam qëndroi i shtrirë pranë pleherave të Benu Israilve për 7 vite dhe disa muaj. Kërimbat e kishin mbulu trupin e Ejubit dhe askush tjetër përveç gruas e Ejubit nuk i afrohej. Ajo i sillte ushqim, ajo e mirëbante burrin e tij. Ejubi aleyhi salam edhe pse ishte shumë i sëmuar, ai me gjithë smundjen e vet e falenderon të Allahun Azza wa Jall. Po një dit shejtani mallkum iblisi i ka thirr ushtarët e tij dhe i ka mblodh pran vetës nga katër anët e tokës i ka thirr. E kur u grumbulluan të gjithë shejtanat, ata i than: "O iblis, çfar halli ke? Pse po dukesh i shqetësuar? Pse po dukesh i mërzitur?" Iblisi ju tha gjithve shejtanave: "Unë shumë jam i shqetësuar. Më ka lodh një njeri, të cilit nuk i lash as pasuri dhe as fëmi. Mirë po ai vazhdon të jetë gjithmonë i durueshëm. Gjithmonë po e falenderon Allahun dhul gjelal. Ai më pas sprovua me smundje të madhe. A i vazhdimisht vazhdon të jeti durueshëm. Pra ndaj ju kam ftu këtu që të më ndihmoni kundër ti, tu më jepni dikush dhe një plan." Ata shejtanët i than: "O iblis, po ti i kje marifetat e tuat vjetra, po ti ajdi sa sa i mashtron ti njerëzit. Ti shumë intriga, shumë mashtrim e kje, pse po na vet neve. Ti shumë njerëzi kish katru, ti shumë familje i kinda." Shejtani iblisi po ju thot shejtanave tjerë: "O, i kam provu gjitha marifetet e mija, gjitha mashtrimet e mija, po të gjitha kanë dështu
nuk po munde me mashtru e Ejubin alayhis salam. Prandaj më këshilloni diçka të re, çishta mashtroj. Ata i than, o Iblis, çfarë marifeti ki përdorë për ta nxjerr Ademin nga xheneti? Si arrite me mashtru Ademin? Iblisi t'ju kujtu tha, po, Ademin s'u ne kam mashtru, ama gruan e ti e kam mashtru, shoqen e saj e kam mashtru. Ushtarët e shejtanit i than, atëherë çka po pret, o Iblis? Edhe me Ejubin përdore gruan e saj, shko te gruja e Ejubit, mashtroj atë. Hec nisu, mos u kujto. Iblis ju tha, ashtu është, keni të drejt. Dhe me njëherë shkoj te gruja e Ejubit alayhis salam. Iblis ju paraqet në formën e një burri dhe ju afru grua së Ejubit alayhis salam dhe i tha, oj ti grua, ku e ke burrin? A ki e burti? Ajo i tha, burri e mësh aja kje, e ka imrin Ejub. Iblisi në formën e njerit po i thot, unë e di se që që ka emrin burri jot. Po çka ka burri jot? Ajo i tha, burrin tem e ka kaplu një smundje e madhe. Krimbat ja kanë bulu trupin. Kur i dëgjoj këtë fjalë Iblisi nga gruja e Ejubit alayhis salam, Iblisi shejtani mallkum u gëzu shumë, pasi mori si shenjë pakënaqësie se kjo grua e Ejubit alayhis salam nuk ishte e kënaqur me burrin e saj. Shejtani më njëherë filloi me marifetat e tij, duke i thonë, "Eh moj gruja e Ejubit, ju keni qenë shumë të lumtur. Ju keni jetu mes luksit, keni pas fmi, keni pas hjeshi, keni pas bagati, keni pas tok. Unë e di se burri jot është pejgamber. E tash oj gruja e Ejubit, tash nuk po keni as pasuri, fmit e juv kanë vdek, nuk keni as tok, nuk keni as bagati. Shiko çfarë hallit kalon burri jot. Në vend se ai të kujdeset për ti, ti duhesh mu kujdes për Ejubin. Ai burri jot nuk po mduket bash si pejgamber. Të kishte qenë si pejgamber, nuk ishte smu. Iblisi shejtani filloi me mashtru gruan e Ejubit alayhis salam duke i dhënë mendime të këqija. Dhe pasi që shkoi shejtani mallkum, gruaja e Ejubit alayhis salam ja nisi për me qa. Dhe shkoj të burri i ti dhe i tha, o Ejub, derisa do të ndëshkoj Zotit, ku e kje pasurin kje kishe, ku i kje fëmijët, ku i kje miqt, lutat Zotin tanë me të shëru, a je pejgamber ti? Ejubi a.s. i tha, o i grua, të pas ka ardh armiki Zotit, të pas ka frirë mirë, të pas ka dhonë mendimet këqia për mu. Ti ta pas ka mbush mendjen shejtani mallkuar. E mjera ti, e mjera, oj grua. Po kush mi dha pasurit, shëndetin dhe fëmit për të cilën qanë ti? Ajo i tha, Allahu. Ejubi alayhis salam i tha, po sa vite i kemi shiju këto bagati, këto të mira? Sa vite më ka dhonë Allahu shëndet? Gruaja i tha, 80 vite ke qenë i shëndosh, i pasur, ke pas pasuri. Ejubi a.s. po i thot, po sa vite kemi që jetoj me këtë gjengje, të cilën ti e quan mjerim, për mua nuk ash mjerim. Gruaja i tha, o Ejub, afër 7 vite disa muaj po jetoj me këtë mjerim. Atëherë Ejubi a.s. tha, oj grua, 80 vite më ka dhonë Allahu dhul gjelal gjithë shka, gjithat mirat mi ka dhonë. E 7 vjetë sun po banë sabër. Gruja po i thot, po lute o Ejub, Allahun tën të të shëroj. Ejubi a.s. po i thot, po më vjen marre me lutë Allahun tim. Oj grua tim ke urnu me ju bon kurban shejtanit mallkum. Prej sot e tutje, nuk do fus në goj asgjë nga ushqime dhe pijet që më sjell ti. Tani largohu, se nuk dua të të shoh më me sy. Pasi që ju largu shoqja e Ejubit alayhis salam,
Ejubi alayhis salam nuk kishte ushqim, nuk kishte as pije, nuk kishte as shok. Ejubi alayhis salam tha bismillahirrahmanirrahim, wa ayyuba idhnada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Dhe Ejubi ju drejtu Zotit të vet me lutje. Më ka gjetë belaja, më ka godit fatkeqësia. O Zot, ti e mëshirues i mëshiruesve. Wa dhkur abdena Ejuba idhnada rabbehu enni mesenje shejtanu binusbi unë adhab. Përkujto edhe robin ton Ejubin alehi selam, kur me lutje ju drejtu Allahut, shejtanim ka godit me dhembje, shejtanim ka godit me mundim, shejtanim malkuar po i mashtron njerëzit. Atëherë një zonë nga qielli po vjen, o Ejub, lutja jote tu ka pranu. Urkud biriqlik, hadha mugeteselun baridun ve sherab. O Ejub, bjeri me këmë tokës dhe atit do del një burim me ujtë eftoft. Laju dhe pi nga i uj. Atëherë Ejubi a.s. i ra tokës me këmë dhe atit doli një burim me ujtë eftoft. E freskoj trupin e ti dhe piu uj nga i burim dhe u rikthie ashtu si që kishte qenë i shëndosh Ejubi a.s. Ejubi a.s. kishte dalë në kopsht. Kur erdi gruja e ti nuk e pa, nuk e gjeti Ejubin a.s. dhe tha ku e ka burin, ku ka shku burri, ku ashe Ejubi. Dhe kur doli atje në kopsht e pa një burr të panjohur, tha o ti njeri, tha urno, tha mos ma ki pa Ejubin. Mos e ki pa pengamberin e sprovuar, Ejubin. Ejubi a.s. po busqesh kurse gruja po thot o ti njeri, pse po busqesh? A mos ma ki pa Ejubin. Ejubi a.s. po i thot oj grua, un jam Ejubi a.s. Allah më ka rikthy në gjengjen time, më ka ban të shëndetshëm. Allahu Ekber. Ejubi a.s. para se më shëru i kishte pas thon grua se ti, nëse shërohëm ka me të ra me kam gji, ka me të ra me thupër. Dhe Allahu Dhul Gjelal e regjistroj betimin që e kishba Ejubi a.s. e regjistroj në Kurani familar ku tha: Hudh bi yadika dighthan fadrib bihi wa la tahnath. E merë me dorën tënde një deng thupra dhe bjeri asaj. E mos e thyje betimin. Inna wajadnahu sabira, ni'mal 'abdu innahu awwab. Vërtet ne Ejubin atë e gjetëm të durueshëm. Sa rob shumë i mirë ishte ai dhe i kthyer te Zoti. Dashur vëllezër, në Islam ka tre lloj durimeve. Durim për t'i zbatu obligimet, urdhrat ndaj Allahu Dhul Gjelal, si që është namazi, agjerimi, Ramazani, haqi, respekti prindrëve e qërë. Durim për t'i përbalu gjunahet që i ka ndaluar Allahu, si për shembul pirja alkoholit, kamata, zinaja, gjitha veprat e ulta. Dhe durim për t'i përbalu gjitha fatkeqësit, sprovat në fëmi, sprovat në pasuri, sprovat në shëndet, sprovat në familje. Pra durim është duke i kërku Allahu Dhul Gjelal ndihmë për t'a përbalu sfidën dhe sprovën. Durim sabër duhesh me ban për hatër të Zotit. Çdo muslimani që i bie një e keqe, një fatkeqësi dhe thot: të Zotit jemi dhe tek ai do kthehemi, o Zot, ma shpërble këtë fatkeqësi, këtë sprovë, me një të mirë, dhe Allahu Dhul Gjelal do jap një të mirë pas asaj.